Na do me të ke shpina. A? O, faleminderit shumë. Po mirë, po mojnë. Ti të monë kështu për më bu dur. Qa të bëjmë ma shumë më të ti? Qa të bëjmë ma? O, ku shkor, që të takojmë? Si je vlla? Muaj pak se. Si je? A je mirë? Si je? Si dukesh? Mirë, vlla. A fjepe, o lole, a je mirë? Si le? Janë tonë mirë? Hajde, bujrëm, gjende. Po do me bëjë se i vjen mira tym. Jo, jam këtu. Po ku është zarfi? Apo s'ka? A, ka moza. Veç për ty ishte kjo. Jo, isha duke u kujdes për veten, nuk gjë. Kush mungon? A mungon kush? E harrova këtë detaj. Mos pasini ju lutem karrigen. Është në mbrojtje. Më të gjë për më në Deri në 6 në gimnazë. Ma mirë mos ta thote. Hiç, isha me Soni Male, dhe gjithë tri vetëm. Po ka bo. Ai, Ardian. Kush është ti to? Me të rrej. Nuk është askush, vene kapelen, e zune. Po e majt, që ta rujta. Keq, jo, jo. Jo, keq, jo. Mashtro. Oj, dashuri, bre. A ishte jotja, merre, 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 se nuk e vashtë, është bosh. Nuk është e vërtet, më beso. Ja, futi kot moza, ja do ta konfirmoj. Inshallah është e shkruajtur. Atëre i bujq, kemi, ti sikur je fshatar, apo? Ti mare, u, Ministria e Jashtme. Ministri, atëre, ta bëjmë ministrinë me dy filiale, e kemi ekosistem dhe bujqësi. Eko bujqësi. Eko bujqësia. Atëre, po. S'kemi filluar akoma, se më mungojnë. Kush mungon? S'keni parë. S'keni parë gjë akoma. Jo, jo. S'keni parë gjë akoma. S'keni parë gjë akoma. Dhe bora, po është në lumë. Super cool. Qetësi u lutem. Mos të flas dy herë. Dera drejt hapu burgut. Rafi. Mos të pipëti as miza. Po flas. Ku i gjeta të pyetje ti? Po flas, ule këmbët të lutem. Po. Po, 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 po. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 19. Nuk janë të gjithë, janë të gjithë. Do të rish brenda zotri apo? Se ka dhe jashtë. Dhe jashtë. Sikur bë syzet Kazani do pushoj Kazani? Kazani do pushoj. Ingradon dhe një personazh tjetër. Kazani të pushoj. Dëgjoj. Sa i që më kundërshton, Ka kaluar në të jetë? te agaj. Dhe ta agaj është po kjo. Tani, me qënë se unë e kam zakon të distribuoj kompetencën, visi, Ministri i Bujqësisë, Agroturizmit dhe Ekosistemit ka për nder ministrit i kemi me shumë funksion. Jo, le, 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 se është qatë. Ka libër. Sa sani pas këmi. Që ka libër. A të shkoj një një banjo para se të... Ja më e lehtë, ma thonë. Sot është një fermer. Po. Sot është 1 prilli, dita ndërkombëtare e gënjeshtrave dhe Agaj ka menduar t'ju vendos në një provë njohurish. E keni parasysh për çfarë bëhet? Brenda në zarf keni dy fletë, secila përmban 100 fakte rreth bujqësisë dhe blektorisë. Jo, jo. Është ai libri Bakti e Bujqësi që e ka Është ai libri Bakti e Bujqësi që e ka shkruar Iglitare. Rreth bujqësisë dhe blektorisë në Shqipëri dhe jashtë saj. Jo të gjitha faktet janë të vërteta, pra këto që do lexojmë. Ju duhet të gjeni, ju duhet të jeni në gjendje të ndani faktet e rreme nga ato të vërteta. Okej. Në rregull deri këtu? Okej. Rregull. Mimoza. Oh. Jo Lulja, po Lulja jonë që ne kemi këtu. Kryeinfermierja. Si kryeinfermiere, duhet t'ju ndaj në dy grupe. Pra, do na ndaj Moza. Duke qenë se numri total i fermerëve është 19, njëri do ndahet për gjys. Ashtu? Një... Po, po. Këto të mëdhenjtë, domethënë ti, Peni, që mund dalin dy, dy saun. Ej, mos, mos dil, ky vetëm del, ky. Atëherë. Ky s'e ka kuptuar Kjo, kjo, kjo në emision tjetër, a? Ai iku pra si ishte gjysma. Po. Atëherë, me që 19, një grup do ketë 10, një grup do ketë 9. Okej. Pasi krye pasi kryefermerja do të bëjë ndarjen e grupeve, secili grup a të bezdisun që lexoj? Po, po. Më fal. Ka pi kafe. Pasi kryefer kryefermerja se më mirë, do bëjë ndarjen e grupeve, secili grup duhet të zgjedhë një kapiten. Grupit, grupet duhet të ndahen në dy dhomat e gjumit. Pra, i grup te një dhomë, i grup te dhoma tjetër. Po mirë atëherë, sipas dhomave të gjumit që jemi. Ë, e kemi rregullu dhomën se mund të qëllojnë grupin ton ë, Jonida dhe Ama ase vët legjend. ose edhe Sara. Po. Jo, jo, Si Sara, është dhe dhoma juaj. Ku e di ti çfarë grupi të ndash ti? E kam ndër Moza. Moza, Moza. Nëse Unë vullnetarizmin Sa po të e lexoni pëlqej. zarfin, dy grupet marrin letrat me fakte dhe stilolapsin për të mbajtur shënime dhe izolohen në dhomat e gjumit deri në plotësimin e të gjitha fakteve, pra si test. Po, po. Ushqim kena. Pasi të lexoni faktet, në krah ju duhet të shënoni me stilolaps nëse është e vërtet apo e rrem sipas jush. Sipas menjes. Me tik, me qa, po, jo. Po, da e shumë, se- Kujdes! Grupet duhet të jenë të ndara, të mos dëgjohen me njëri tjetrin, sepse grupi fitues do të ketë një avantazh në lojë. Kjo është me të zeza. Sa po të keni përfunduar me shënimin e përgjigjeve, kapitenët duhet t'i dorëzojnë në dhomën e Agait. Pra kapitenët, një dhe dy kapiten, do shkojnë në dhomën e Agait me dorëzu këtë. Ne mund të diskutojmë me njëri tjetrin? Po, po, me njëri tjetrin, po, më, po, nga dhoma në dhomë. Se është shumë test individual. Jo, jo, është grupor. Jo, jo, Okej. Është grup anjos. Grupi fitues që do të arrijë të dallojë më shumë gënjeshtra nga të vërtetat, pra puna me kap rrenën, do t'u komunikohet avantazhi gjatë spektaklit të së premtes. Taksira duhet me prit deri të premten, po susekse, susek, suksese. E thotë, Moza na ndaj grupin libri. Jo, libri është Tani. pyetjet. Se, Agai ka vënë zile, nuk pranon që ne të hymë lirshëm.